kuqezinjte do ishte... Në emisionin Sport Magazin nga Azerbajxhani largët, foli për shortin France 2016 mbrojtësi kombëtare son Ansi Agolli, mengjarashi duke i kënaqur nga shorti dhe tregoi optimizëm për sa i përket kombëtares, për fajësimin e saj dhe premtoi se kuqezit do të përpiqen të shkojnë sa më larg. Shortin e kanë pritur shumë i qetë, sepse e dija që kudo ekip që do binte do ishte një ekip i fortë, kështu që mendoj se me gjatë e jemi knaqe për shortin. Francën e kemi, jemi përballë dhe në ishë mitësore, dhe se e njofim, dhe më thonë, se qëfar kualitet e shka në gjithë e njofim Francën, se që asë njëri nuk do me të kishtë në grupë, mirë po kjo është shorti. Jemi përballë, po të ishë si barabart me, ja vetëm me Francën, po edhe me ekipet që kemi pasur në grupë, se tive që kemi pasur në grupë nuk është kanë qenë nivel me i ullët se Franca, që gjithë më jam optimist për këte shorta dhe për që në bëndë i shkatë mirë. Mendoj që gjithdo gjë është në mundur. I që Francën të moton që është favoritja kërësore e grupit, ekipet të tjera, përse janë, jo se jemi në të njëti nivel, po do të thore që janë përbalushme, që kemi të regua dhe më dhe pare.